Vazhdohet studimi pra për sa i përket mazhorancës së së re, vazhdohet pra studimi për sa i përket ministrave. Akoma nuk dihet se cilët mund të jenë pra ministrat koalicioni i djathtë pra që fitoi zgjedhjet dhe Giorgia Meloni, e cila sigurisht do jetë kryeministre në këtë legjislaturën e re, ka patur dhe vazhdon të ketë disa probleme brenda koalicionit me Silvio Berlusconi dhe me Matteo Salvini. Siç kam thënë, gapi midis partisë Giorgia Meloni dhe dy partive të tjera, pra partisë Matteo Salvini dhe partisë Silvio Berlusconit, është shumë i madh. Normal që aleatët e Giorgia Melonit pretendojnë të kenë disa ministri me peshë, por vetë Giorgia Meloni në këtë moment po studion dhe po mendon të nominoj pra disa, edhe disa ministra teknikë.